Tension në gjykatën e apelit në Tiranë. Një shtetas është shoqëruar nga policia pasi u përplas me stafin e sigurisë në hyrje të godinës. Burimet nga ngjarja bëjnë me dije se ai kishte shkuar për të ndjekur seancën gjyqësore të një familjarit të tij, i cili po apelonte vendimin për ekstradim drejt një vendi të Bashkimit Evropian, ku është dënuar për shfrytëzim prostitucioni në bashkëpunim. Sipas të dhënave paraprake, seanca zhvilloi me dyert të mbyllura, por për këtë arsye ai nuk u lejoa të hynte në sallë. Ky moment duket se ka shkaktuar reagim të ashpër të shtetasit, i cili ka ofenduar dhe ka kërcënuar verbalisht punojësit e sigurisë dhe disa të pranishëm në ambientet e gjykatës. Policia ndërhyri menjëherë duke shoqëruar personin për verifikime të mëtejshme, ndërsa ngjarja ka rikthyer shqetësimin për mungesën e masave të nevojshme të sigurisë në institucionet e drejtësisë. Burimet nga gjykata e apelit të jurisdiksionit përgjithshëm bëjnë me dije se pavarësisht ngjarjes tragjike të 6 shtetorit, ku mbeti i vrarë gjyqtari Astrid Kalaja, ende nuk janë marrë masa shtesë për rritjen e nivelit të kontrollit në hyrje dalje të gjykatave. Aktualisht kontrollit po kryhen nga vetë administrata e institucionit dhe jo nga strukturat e posaçme sigurie. Mësohet gjithashtu se gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar (GJKO) ka dhuruar një pajisje skanimi sigurie për gjykatën e apelit, por ajo ende nuk është vënë plotësisht në funksion. Incidenti ndodhi në një moment kur sistemi gjyqësor është ende në tronditje pas vrasjes së gjyqtarit Astrid Kalaja brenda sallës së gjyqit, një ngjarje që ka hapur një debat të gjerë mbi mungesën e sigurisë në gjykata dhe detyrimin e institucioneve për të marrë masa emergjente. Gjyqtari Kalaja u qellua me 3 plumba nga Elvis Shkambi, pak çaste pasi kishte shpadur vendimin për një proces për pronësi që përfshinte familjarët e autorit. Shkambi qelloi edhe ndaj palës kundërshtare, babë bir, ndërsa më pas u dorëzua vetë në duart e policisë. Ngjarja e një pasnjëshme në institucionet gjyqësore kanë thedhuar pasigurinë mes trupës gjyqësore dhe kanë shtuar thirrje për investime urgjente në sistemet e sigurisë fizike dhe teknologjike për të shmangur përsëritjen e incidenteve të tilla.